Edhe unë nuk kisha një ambicje për të konkuruar, por kryeministri dhe veçanërisht kryetari i Bashkisë të Tiranës këmbë ulën, duke thënë që vera e vjetër është më e mirë se vera e re. Po zakonisht ne themi na duhet një politikë më dinamike, më e re, domethënë, dhe për këtë kjo ndoshta është një dizavantazh, po përvoja mund të jetë avantazh tani. Dinamizmi shpeshherë s'ka të bëjë me moshën. Ndërkohë, nga cilat grupime sociale jeni propozuar për të se besoj se ka qenë thjesht një dëshirë e kryeministrit ose Jo, ka një propozim, ka pasur disa propozime të organizatave kombëtare të Komiteti Kombëtar i Veteranëve të Luftës, Komiteti Kombëtar i Familjeve të Dëshmorëve, Shoqata Ushtarakëve, të cilat i kanë kërkuar kryeministrit që ne duam që na përfaqësojmë parlament Spartak Braun. Kjo lidhet edhe me aktivitetin tim politik që ka qenë i dhëndur në mbrojtje të interesave të këtyre shoqatave, që lidhen kryesisht me historinë e luftës antifashiste, historinë e luftës partizane, me Baltin që është hedhur pa mas këto vite, me të drejtët që këto duhet të gëzojnë dhe duhet të kenë, me respektin që duhet të kenë strukturat qytetërore dhe tërë shoqëria për këto organizata. Pastaj, pa pritur u vorej që në Tiranë, që nga një komunitet shumë i madh të Skraparit, zonë e cila unë kam originën, krajinë e cila unë kam originën, dhe që u mendua që të përfaqësoj edhe këtë komunitet, i cili para disa kohësh më dha dhe titullin Qytetar qytetar nderi, nderi, pa, duke shkelur rregullat e pandemisë, në mos gaboj. shtu ka qenë, për lekët i paguam gjobën. U pagua dhe gjobë, Po, me marrjen e titullit tuaj. qenë që i kestisur këshu, po gjithsesi. Ju i keni paraprirë kësaj fushate dhe me votimin e një libri. Ka qenë i paramenduar për fushatën libri, apo thjesht erdhi koha që të shkruanit kujtimet tuaja? Jo, do më thëmë me këtë liber, unë e kam filluar që nga viti 2000, bile mbajmënd që kam angazhuar edhe Ylli Polovinën, sepse i ban shënime, shumë ban dhe shënime, kishte pjesë në aktiviteti im politikë dhe ta Spartaku në shkruaj. Kohat kaluan, u harrua, që periuda e pandemisë që na mbylli në shtëpi, edhe me të thënë të drejtën, nuk të libër e kam shkruar ka Ragosta. Atje vija në mëngjes, pija kafen, rrija 4-5 orë, jam bjen shumë po shumë i qetë, shumë i tamam për të qetë, shkruar. tamam për të shkruar. Edhe një sistemim të publicistikës time politike, meditime, ne të dy jemi gazetarë të vjetër. Po, në një lloj mënyre ju aty sjellni dhe historikun e të majtës në qytetin e Durrësit. Po, atë e kisha peng, që një e majtë socialiste, shumë aktive në atë periudhë, nuk e kishe shkruar, kishe bërë për pjekje Bardagasi dhe shok të tjerë, po të koncentruar këshu me bështetër në dokumente, në fakte, nuk kishte. E kisha pengat këta shkruja për të vërndukje edhe sakrificat e malë të mëdhaja të Partisë Socialiste në Durrës të atyre viteve. Ka qenë një egërësie madhe të djathës në atë kohë, mbushur me sharlatane, me aventurier. Nuk duhet përmend emrat, është një se një pjesë e tyre. Një pjesë keni përmendur në libër. Janë në libër, po edhe kanë vdekur edhe. Pa, më ka bërë unë e Bardha Gas jemi gjallë akoma. Më ka bërë përshtypje një titulli shumë i egër, Masakroni Servet Pëllumin. Po. Përse keni transferuar pikërisht në kohën e sot me në një libër kujtimesh, diçka që i takon 20-25 vjet më parë? Janë dy arsye. Para, fjala Masakroni është në Thojza dhe lidhet me një aktivitet politik, me një ngjarje të vërtetë. Kur 22 majtë 96-s,
prak zgjedhje është ka qenë, 26 u bën zgjedhjet, Shërbet Pullumi i ngarkuar nga kryesia e Partisë Socialiste do të vinë në Durrës të bënë një takim elektoral pavarësisht sportit. Në ato kohë në Durrës drejtonte një politikë keqe, këtu një egërsirë, i cili i dha fjalën strukturave shtetërore lartë, ustallarëve të tij që nuk do ta lejojë të bëhet mitingu. Këtë informacion e vlerësuam maksimalisht. Morë masa, dola vetë e prita Serveti në Maminas, por vura re pranit madhe të militantëve të Partisë Demokratike, edhe në Shijak, edhe këtu në urën e Dajlanit, të cilat ishin vendosur për të mos lejuar futjen e autokolonës e krerë të Partisë Socialiste. Në Shijak, me zi shpëtuam nga përplasja, falë faktit që ndërruam mjetet atje, dhe nuk u identifikuam në sytë militantëve të PD-së Shijakut, kurse situatë e vështirë qenë këtu në urën e Dajlanit, ku forcat e policisë në bashkëpunim edhe ca ta them si që duhet alabak ishin komplet. Janë shumica sot janë në përburgje. Tentuar me ngritën atë makinën e ku ishte se veti për ta përmbysur. U dëgjuan në radio, masi ne kaluam dhe futëm nga porti që maskarej pse e latë, masakrojnim, mos të hyjë Servet Pullumi Durrës. Ja ishin thirrje direkt se Liberishës. Do thoshti ku i more vesh. Kishim edhe ne ato mjetet tona, kishim militant të ardhur nga forcat e policisë, të cilët e ndihnin operacionin e policisë edhe me anë të radiove. Pastaj tek dera e pallatit ku te muzeumi, më falni, pallatit sportit, u bë tentativa e fundit për ta goditur Servetin fizikisht në hyrje një shufër hekur i ju drejtua, fati tia që ajo zuri në super luqe si, mi po thyrë, gjami formë thige u shkëput nga koroniza për tjera në kokë, e shtym, dhe ma thëmë, ishte një ngjarje e pregatitur për të krijuar një incident të rëndë, pse përmëndonë. Sepse Sali Berisha ka mbetur ai që është, ai që ka qenë, ai është prapë. Në këto zgjedhje, nuk është çudi që, jo nuk është çudi që, po ka përsëri tendenca që të krijohet një klime egër, ka lëvizje militantësh, shikoje turmën e Lulbashës. Kur bredhin ashtu me makina, me flamuje, më ngjethet mishi, sepse më kujtojnë njëtë njërë ato situatat e viteve e zgjedhjeve të kaluara. Është një moment i dalë boje, i dalë kohë, s'ka pse bërë fushatat me zhurma, me tamtame, me kërcënime, me shpërndarje lekësh, si që ka ndodhur rëpuke gjetiu. Është një thirrje, është një mesaj që unë duhet të jam liber të vem normalisht në zgjedhje. Si po funksionon fushata aktualisht? Dhe më thënë është ka një ndryshim të masë. Se një fjallor të ashpër për përdore dhe pala juaj, e? Po. Gjykoj se nga fushata më pashme ka një ndjenjë qetësie, situatë qetësie më të kapshme, më të dukshme, nuk është ma jo zhurma e borive, po përplasje e midis dheri tani. Kurse fjallori është, po ajë që ka qenë, shajnë të dy ekratë, sa munden,